Do të shkojmë në këtë moment në Oran të Algjeris, do të kemi një bisedë për sa i përket Shqipërisë në lojat mesdhetare Oran 2022 me shumë sfida, me shumë medalje, por edhe probleme që do t'i diskutojmë bashkërisht me presidentin e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar zotin Fidel Ylli. Faleminderit zoti Ylli. Faleminderit, faleminderit. Tani më deri në këtë moment mundja ka dhuruar dy medalje për Shqipërinë me Abakarov dhe Dudaev. Keni pritshmëri për medalje të tjera? Sigurisht që kemi pritshmëri sot në orën 7 me orën e Oranit që i bie me orën 8 të darkës me orën e Shqipërisë, garon kampionja jonë atletikës në 3000 metra, Luisa Gega, që jemi të përgatitur për të hyrë në zonë në medalje, duke qenë se ka performuar mirë në gjithë garat e saj, që nga Tokyo dhe më mbrapa dhe tani së fundi ka dalë edhe kampione Ballkani dhe ka thirrë dhe rekordin e saj. Kemi shpresë përsëri ditën e nesme, ku garon kampion e Europës, Arkan Çerimaj. Kishim mundësi edhe për Evangelivelin, por dy ditë para se të nisëshim për në Oran, ata e kapi Covidi dhe kështu që nuk patë mundësi që të merim një medalje tjetër. Me gjitha të në rrasë se ne do të nga realizohet të ndra që të marim dhe këto dy medalje, themi që për e të parë Shqipëria merë 4 medalje në lojrat mesdhetare, që nuk është pak, duke parë që lojrat e fundit mesdhetare kanë qenë Tarragona dhe ne kemi marrë edhe në dy medalje, një në boks edhe një Luisa Gega në atletikë. Tërheqja e boksierit Alban Beqiri ishte një befasi që nuk e qoj Shqipërinë për te çerek finales. Çfarë ka ndodhur konkretisht dhe a ka një reagim nga organizatorët e Oran 2022 lidhur me këtë? Ka ndodhur një fenomen që Albani ka bërë një ndeshje si gladiator, ka qenë shumë form, por në Algjeri edhe si kur Cassius Clay vinte apo Mike Tyson nuk do fitonte, ishte pa mundur, pasi gjithë gjyqtarët ishin Sirian, Algerian, Maroken dhe një kosovar që e vunë në rinë, kurse tre të tjerët i jepnin pikët pa mbaruar mirë ndeshja. Pasi si shdihet që në moment që i jepet pikëzimi, mbaron një raund, merren fletët nga të tre gjyqtarët dhe delë rezultati. Ata në moment që binte ringu, rezultati ishte i parashikuar. Jo vetëm Albanit, pa ta i humbën ndeshje edhe një nën kampionit botës, i cili bëri një ndeshje që spektakolar dhe erdhi në fund fare, u zëzi, u grin me gjyqtarët që janë dhe po ishte pa mundur. Por unë, si president i Komitetit Olimpik, nuk e pranoj dot dorëzimi, pavarësisht se njerëzit e panë, por nuk duhesh në asnjë mënyrë trajnerit ta tërhiqte. Ai duhet vazhdon të garën deri në momentin e fundit. Unë nuk jam për bojkot, as Komiteti Olimpik nuk është për bojkot, po ishte i vendim i trajnerit Zef Gjoni bashkë me trajnerit tjetër që nxorën, e panë që ishte pa mundur që kjo ndeshje të vazhdon të me atë lloj gjykimi dhe ata, u të rohë që nishte zgjedhja atyre, por ne do dalim në konkluzion kur të themi në Tiranë. Absolutisht, nga në tjetër, si është situata me dëmtimet dhe si paraqitet gjendja fizike e sportistëve të tjerë? Sportistët e tjerë, djena ndodhi një fenomen, sportistja jonë e qitjes Kristina Anxhara, dje mas dite kur bashkë me Endin e Topçenë dhe gazetarin po bënim disa intervista në fshatë, një grenzë shkon dhe pickon në qafë, një grenzë shumë e madhe, qitësën tonë është edhe për qeshër dhe për qarë, e cila ishte mu në vëndi ku ajo vesh gjaketën dhe do bënd e garë. Ka bërë një garë shumë sforcuar, nuk arritit në hynë të do të në finale, por sportistët e tjerë janë mirë, Erkandi ka dhe një kile gjysëm për të ullur, dje ka bërë në qikë stërvitje dhe pak saun, është në formë të mirë, pretendojnë që me Erkandin edhe me Luizën ne t'i apim Shqipëris dhe dy medalje tjera, ne i ko që janë vënde shumë herë më të mëllaj e se ne dhe nuk i kanë marë akoma dhe i tani 4 medalje. Tenisi e ka mbyllur garën pas sukses, me ndoni se ndikoj diçka apo nuk shkoj diçka ashtu si kur se duhet, a ishmir në lojën e përfaqësuesve tanë?
Gresi është një sportiste talentuar, po për fatin e saj të keq, që në momentin e parë i ra një nga sportistet më të mira të aktivitetit turke, e cila fitoi, por nuk fitoi lirshëm siç mundesh ajo ta fitonte, se për Gresi u mundua, po forma e saj në krahasim me sportistin që ishte shumë më e rritur mosh, mos duhet të dim që Gresi është vetëm 15 vjeç, është shumë e re, e ka të ardhmën përpara, por mendoj që me Gresi ne duhet të ulemi bashkërisht me Federatën e tenisit, edhe Komiteti Olimpik ne duhet të gjejmë një trajner, sepse ajo nuk ka një trajner, herë tërvitet në Shkodër, herë tërvitet në Malzi dhe është që orientuar. Ne duhet që talent talentet e reja si Gresi, apo Arjor Zeneli, apo Munca dhe atlet, ne duhet të mendojmë që kemi bërë një bisedë me presidentin e Komitetit Olimpik Mesdhetar, Davide Tiziano, i cili na pret në Itali për të diskutuar për ekipet tona kombëtare që kur kemi kampionate të rëndësishme si lojat mesdhetare, kampionati europian apo lojat olimpike apo botërore, sportistët tanë me një kosto rreth 50.000 lekë ose 50 euro në ditë, ne mund të jemi full board dhe mund t'i çojmë minimumi një muaj e gjysë në qendrat e Italisë ku kanë dhe mjekësi sportive, kanë edhe të gjithë trajnerët më të mirë të botës atje dhe shumë shpejt ne do mendojmë që dhe këto bursa tona që japim, mos ja u japim lekë në dorë që ata t'i çojmë pranë familjeve tyre, po bursa ka një qëllim që sportistët shkojnë në një qendër olimpike të stërvitet dhe të ketë mundësi për kualifikime në lojrat mesdhetare apo olimpike. Ne nuk e kemi një qendër olimpike t'il dhe sportistët marrin rrugët e botës. Luisa Stërvitet shkon në Kenya, sportistët e tjerë në Greqi, Nikol Merizaj në Greqi, tjetëri në Amerikë dhe janë të shpërndarë. Ne mendojmë që ekipi olimpik nuk është keq shteti shqiptar për të mbajtur 30 sportista olimpisë, ti mbaj të grumbulluar minimumi 2 vjetë, nuk po themi 4 vjetë, po minimumi 2 vjetë duhet të aklimatizohen, duhet të stërvitën, të jenë një ekip model. Ne mundohemi të japim veshjet mira, por rëndësishme është stërvitja. Ekipin lojët me zvetare nuk vajti i grumbulluar se cilin federat në vetë, por ekipi olimpik duhet jetë një muaj bashkërisht i grumbulluar. I kemi bërë një letër Ministrisë dhe Bashkisë që ka 80% të sportistëve nuk na janë përgjigjur dhe ne me ato buxhetet pakta që ka Komiteti Olimpik, u munduam që t'i çojmë me dinjitet, mos jetë një ekip i madh, po t'i rreth 29 sportistë, që me 29 sportistë madh të arrijmë të marrim 4 medalje do të jetë një sukses i madh për Shqipërinë. Megjithatë, meqense jemi te financat, është të menduar shpërblim financiar për medalistët? Sigurisht, shpërblimin financiar nuk e bën Komiteti Olimpik, shpërblimin financiar e bën qeveria, pasi ne në parlament kemi bërë një ligj shumë të mirë, ku një sportist, kur del në vënd të parë, në vënd të tërë, lojrat olimpike, në vënd të parë, në vënd të tërë, në kamenat botëror, në vënd të parë, në vënd të gjashtë, europian, dhe në vënd të parë, në mes dhe dhe kamenat balkanik, qeveria është detyruar në bazë të një liste që përcakton çmimet se sa lekë merr një sportist dhe 30% të shumës e merr dhe trajneri. Shpërblimet janë të garantuara, qeveria së fundmi ka nxjerr një VKM që për çdo stil mund të marrin dhe peshkëmbnica dhe mundsa dhe atletët para pa fund. Për shembull, në kampionatin evropian të fundit, 3 medalje të kampionës sonë të peshkëritjes, Evangeli Veli, ajo merë 90.000 dolar, që për një gardë marë është 90.000 dolar, po në 5-6 gara në 2-3 vjetë, pra me këtë ligj që ne kemi bërë, jemi në tre vëndet e para në botë, që kemi një ligj mirë për shpërblimet dhe për sportistët e nivellit botërorë, por ne na duhet kushtet mira, na duhet infrastrukturë dhe na duhet vëmendje nga qeveria, sepse një bisedë që kam bërë me kryeministrin, ne shumë shpejt do të fillojmë një qendër olimpike që do të jetë europiane në të gjithë
Europën do të jetë ndër më të mirat. Po negociojnë tani për vendin me zotin Lame për të gjetur tokën ku është që mos i japim kosto të buxhetit shteti, po të jetë një nga ato tokat nëse do të ketë shteti të lira, nëse nuk ka qeveria do të kompensojë pronarin dhe ne do të bëjmë një qendër model sepse vitet ikin, sportistët e kanë një jetë shumë të shkurtër dhe nuk mund të rrinë me çanta në krah, me valizhe në krah për të shkuar në vende të fqinj për të stërvitur. Nuk është keq asnjë qeveri në botë për të mbajtur 30 deri në 50 sportistë olimpisk. Bileski grumbulloi dhe në 4 vjet për olimpiadën që vjen dhe edhe bileset e për 2 dhe për 3 olimpiada. Duhet marrë një fëmijë 10 vjeç dhe trajnerët e vetë ta përzgjedhin atë që do të jetë një talent i arshëm. Kështu punon bota që kanë medalje pafund, që nuk kanë nevojë më për lëmosh, po kanë ligje të mira sponsorizimi, ligje për kompaninë të basket dhe kanë buxhete elitare. Duke pasur buxhete elitare, detyrimisht do të kesh dhe sportistë elitarë. Përndryshe ne 2 kampiona, 3 kampiona i kemi pas që në kohën e Enverit, do t'i kemi dhe sot, po ne flasim që me projektin e ekipeve sportive që qeveria i dha Komiteti Olimpik, ne duam të masivizojmë fillimisht voleybollin dhe basketbollin në 61 bashkitë të Shqipërisë, në 2 matqarqe, dhe pastaj, nëse ky projekt do të na shkojë mirë, të jeni të sigurt që ne duam të nxjerrim 50 sportista nga ky projekt, që do të jenë 750 ekipe për zgjedhur 50 ekipe, 50 sportista që do të jenë voleybollist apo basketbollist që do të jenë për klubet e tyre, pastaj për federatën e voleybollit dhe basketbollit dhe pastaj për komitetin olimpik në lojrat mesvetare. Këto janë politikat që ne duhet i bëjmë bashkërisht, se ne qeverinë dhe ministrinë nuk e kemi armik, e kemi partner, na duhet dhe ministria dhe qeveria, kushdo ministri dhe qeveri tjetër, por ne duhet të ulemi me ta të shpjegojmë që kështu me bombulë oksigjeni nuk vazhdohet. Duke kërkuar lëmosh, vetëm duke i veshur sportistët, duke i çuar në rrugët mesetare. Duhen buxhete, duhen grumbulluar sportistët. Se kemi sportista elitarë si Briken Salja, si Erkan Qerimi, si Luisa Gega, si Izmir Smajler, si Yrir Docani, si Alban Beqiri, Arjol Zeneli, janë kampiona që bota po t'i ketë i peshon këta. Ne rrim tani dhe i duke si ku qa po japim një shpërblim. Duhet që si që kemi bërë ligjet e mira, që këta kanë gjetur punën Ministrit Mbrojtjes, kanë gjetur punën Ministrit Mbrojtjes, në bashki, po duhet bugjete për stërvitjet e tyre që Shqipëria të përfaqësoj me dinjitet, se Shqipëria përveç sportit nuk ka gjë të mirë për të përfaqësuar. Sporti, turizmi janë bashkë dhe këto trashëgiminitë kulturore që ka vendi jonë. Më së miri këto mund të bëhen siç ka bërë Italia që ka marrë në hotel një sallë të madhe dhe ka bërë Casa Italia brenda, kur vinë të gjithë sportistët nga gjithë bota, shikojnë ushqimin italian, perlat që ka Italia dhe ky është promovimi që lidhet turizmin me sportin. Dhe me që jemi të Italia, në 30 sekundat të fundit, zoti Ylli, për lojrat e ardhshme që do të bëhen në Itali në vitin 2026, është menduar ekipi apo është ende herët? Ne lojrat e 2026 do të bëhet në Taranto të Italisë dhe presidenti lojrave do të jetë një shqiptar, Stavri Bello, i cili është zgjedhur nga Komiteti Olimpik Mesvetar për të qenë drejtuesi kryesor i lojrave mesvetare që do të bëhen atje, bashkëpunim me Komitetin Olimpik Shqiptar. Ne kemi pasur një takim bashkë me zëvendësministrin e rinisë dhe të arsimit dhe zëvendësministrin e arsimit dhe sportit Endri Hoxha, i cili shoqëron ekipin olimpik këtu në Oran, dhe kemi pasur takime dhe me presidentin e Komitetit Olimpik Mesvetar dhe me të gjithë presidentët e Komitete Olimpike që Shqipëria ketë mundësi bashkëpunime dhe shkëmbime eksperiencash që ne të përfaqësohemi me dinjitet në Taranto, se Taranto nuk është larg Shqipërisë. Do të marrim një delegacion shumë herë më të madh, do t'i çojmë me traget atje dhe do kemi mundësi që Shqipëria pse jo të marrë jo 4, po të marrë edhe 14 medalje. Kjo ka të bëjë vetëm me bashkëpunimin. Ministria është partneri ynë kryesor. Ne duam ministrin dhe duam t'i shpjegojmë që
Ministria do të nderohet në përmjet sportit, pra ndaj i kërkojmë dhe ministres dhe zvëns ministri që është duke ne vëmëndje për sportin, rrisni i bugjetet e litarët sportit, do një ca ligjet mira në parlament për ligjën e sponsorizimi dhe ligjën e base dhe do të shikoni që kampionat nuk bëhen në sus, po duhen vite, ndër vite që ne kemi mësit 2026, kemi një brez talentës që duhet në profesionë më dhjetë. Faleminderit shumë, zotë Ylli, që ishit pjesë e emisionit Breaking ditën në sotme, urojmë që sa më shumë medalje të na vinë nga lojët mesetare Oran 2022.